Mateu, kapitulli 27. Kur erdhi mëngjesi, të gjithë kryepriftërinë dhe pleqtë e popullit bënin këshillë kundër Jezusit për ta vrarë. Dhe, mbasi e lidhën, e çuan dhe e dorëzuan te Ponc Pilati, qeveritari. Atëherë Juda, që kishte tradhtuar, kur pasi Jezusi u dënua, u pendua dhe u aktheu kryepriftërinë dhe pleqjve të 30 monedhat e argjendit, duke thënë: "Mëkatova duke tradhtuar gjakun e pafaj." Por ata thanë: "Po ne ç'na duhet, punë për ty." Dhe ai, mbasi hodhi copat e argjendit në tempull, u largua dhe shkoi e vari veten. Po kryepriftërinë morën monedhat e argjendit dhe thanë: "Nuk është e ligjshme ti vëmë në thesarin e tempullit, sepse është çmimi i gjakut." Dhe, mbasi bën këshill, me këto monedha argjendi blenaren e poçarit për varrezat të huajve. Prandaj këtë are quajtën deri ditën e sotme, ara e gjakut. Atëherë u përmbush që ishte thënë përmes profetit Jeremia që thotë: "Dhe i morën të 30 monedhat prej argjendi, çmimin e atij që çmuan, siç u çmua nga bitë e Izraelit." Dhe i dhanë për arën e poçarit, ashtu si më urdhëroi Zoti. Dhe Jezusi qëndroi para qeveritarit, dhe qeveritari e pyeti duke thënë: "A jeti mbreti i judejve?" Dhe Jezusi i tha: "Ti po thua." Dhe kur ai u akuzua nga kryepriftërinë dhe pleqt, nuk u përgjigj fare. Atëherë Pilati i tha: "A nuk po dëgjon sa gjëra po dëshmoj kundër teje?" Por ai nuk ju përgjigjë në asnjë fjalë, kështu që qeveritari u çudit shumë. Por me rastin e festës, qeveritari e kishte zakon t'i lironte popullit të burgosur atë që ata kërkonin. Por kishin ato konjë të burgosur me nam, të quajtur Baraba. Kur mblodhën njerëzit, Pilati u tha atyre: "Kë donit ju liroj, Baraban apo Jezusin, që quhet Krisht?" Sepse ai e dinte se atë ja kishin dorëzuar nga smira. Dhe ndërsa ishte ulur në fronin e gjyqit, gruaja e tij i çoi fjalë: "Mos u përzjej as pak me çështjen e atij të drejti, sepse sot kam vuajtur shumë në ëndër për shkak të tij." Por kryepriftërinë dhe pleqt janë mbushën mendjen turmës që të kërkonte Baraban dhe Jezusi të zhdukej. Dhe qeveritari duke përgjigjur u tha atyre: "Cilin nga të dy doni që t'ju liroj?" Por ata thanë: "Baraban." Pilati u tha atyre: "Ç'të bëj pra me Jezusin që quhet Krisht?" Të gjithë i thanë: "Të kryqëzohet." Por qeveritari tha: "Po ç'të keqe ka bër?" Mirë pa ata po bërtisin edhe më tepër: "Të kryqëzohet." Por Pilati, duke parë se nuk po arrinte gjë, mandje se po bëhet trazir, mori ujë dhe i lau duart para turmës, duke thënë: "Unë jam i pafaj për gjakun e këtij të drejti. Shikojeni ju." Dhe gjithë populli duke përgjigjur tha: "Qoftë gjaku i tij mbi ne dhe mbi fëmijët tanë." Atëherë u aliroi atyre Baraban. Dhe mbasi e shikulloi Jezusin, u adërzoi që të kryqëzohet. Atëherë ushtarët e qeveritarit, mbasi e çuan Jezusin në pretoriumin e qeveritarit, mblodhën rreth tij gjithë kohortën. Dhe, pasi e zhveshën, i vunë një mantel të kuq të ndezur. Dhe i thurën një kuror me ferra, ja vunë në mbi krye dhe i dha një kallam në dorën e djathtë. Dhe, duke u gjunjëzuar përpara tij, e përqeshnin duke thënë: "Përshëndetje, o mbreti i judejve." Pastaj e përshtyn, morën kallamin dhe i binin në kokë. Dhe, mbasi e përqeshën, ja hoqën mantelin dhe e veshën me rrobat e tij. Dhe e çuan për ta kryqëzuar. Dhe duke dalë, gjetën një njeri nga Kirena, që quhej Simon, të cilin e detyruan ta mbarte kryqin e Jezusit. Dhe, kur arritën në vendin që quhej Golgota, do me thënë vendi kafkës, i dhanë të pi uthu të përzjerë me vrerë, por a i, në basi e provoj, nuk deshi të pi. Për në basi kryqëzuan, i ndanë robat e ti duke edhur short, që të përmbushe e qishtë e thënë nga profeti, i ndanë dërmjetyre robat e mia, dhe odhën short në biveshën time. Dhe ullën dhe eruanin atje, dhe për mbi kryet e ti, i vun gjithashtu shkakun e shkruar të dënimit të ti. Ky është Jezusi, mbreti i judejve. Atëherë u kryqëzuan bashkë me të dy kusar, njëri në të djathtë dhe tjetri në të majtë. Dhe ata që kalonin andej e shanin duke tundur kokën dhe duke thënë: "Ti që e prish tempullin dhe ndërton për 3 ditë, shpëto veten tënde. Nëse je biri i Perëndis, zbrit nga pyqi." Po ashtu, edhe kryepriftërinë bashkë me skribe dhe me pleqt, duke e tallur, i thoshin: "Ai shpëtoi të tjerë dhe nuk mund të shpëtoi veten e tij. Në qoftë se është mbreti i Izraelit, le të zbresë tani nga kryqi dhe ne do t'i besojmë. Ai ka besuar në Perëndin."
A i le ta shpëtoj tani në qovë se do me të vërtet, sepse ka thënë, unë jam biri i Perëndis. Pashtu e fyënin edhe kusarët që ishin kuqëzuar me të. Por, prej orës e 6 u bërë rësirë në gjithë vendi deri në orën e 9. Por, rreth orës e 9, Jezusi bërtiti me zë të lartë duke thënë, Eli, Eli, lama sabatani? Do me thënë, Perëndia im, Perëndia im, përse më ke braktisur? Dhe disa nga të pranishmit, kur e dëgjuan, thanë, ky po thërret Elia. Dhe në atë çast një nga ata vrapoi dhe mori një sfungjer edhe mbushi me uthull dhe, mbasi e vuri në majtë të një kallami, ja dha për të pirë. Por të tjerë thoshin, lëre, të shohim nëse do të vijë Elia për ta shpëtuar. Dhe Jezusi duke bërtitur përsëri me zë të lartë, dha frymën. Dhe ja, veli i tempullit u shyhe në dy pjesë, nga maja deri në fund, dhe toka u drodhe shkëmbi të çanë, dhe varret u hapën dhe shumë trupa të shenjtëve që flinin u ringjallën. Dhe, të dalë nga varret mbas ringjalljes së Jezusit, hynë në qytetin e shenjtë dhe u shfaqën shumë kujt. Por kryeqindësi dhe ata që me të ruanin Jezusin, kur pan tërmetin dhe me çfarë ndodhi, u trembën shumë dhe thanë, me të vërtet ky ishte biri i Perëndis. Ishin aty edhe shumë gra që vërenin nga lartë. Ato e kishin ndjekur Jezusin nga Galilea për t'i shërbyer. Një distyri ishte Maria Magdalena dhe Maria, nëna Jakobit dhe Joseu, dhe nëna i bive të Zebedeu. Edhe si unë grys, erdi një njeri i pasur nga Arimatea me emër Jozef, i cili ishte edhe vetë dishepulli i Jezusit. A i shkoj të Pilati dhe i kërkoj trupin i Jezusit. Atër Pilati dha urdhër që t'ja dorëzonin trupin, dhe Jozefi, mbasi e mori trupin, e mbështovi me një qaqaf liri të pastër, dhe e vendosi në varrin e vetë ri, që kishte hapur në shkëmb, dhe rrokullisi një gurë të madh në hyrje të varrit dhe u largua. Por ishin atje Maria Magdalena dhe Maria tjetër, ulur për balë varrit. Por të nesërmen, që ishte mbas ditës së përgatitjes, dhe priftërin dhe farisen të mblodhen të Pilati, duke thanë, Zot, në ra në mend se a i mashtruesi, se a ishte gjallë, tha, pas 3 ditësh do të ringjallë. Prandaj urdhëroi që varri të ruhet mirë deri në ditën e tretë, sa mos vinë dishepujt e tij natën ta vjedhin trupin dhe t'i thonë popullit, u ringjall prej së vdekurish. Kështu mashtrimi i fundit do të ishte më keq se i pari. Por Pilati u tha atyre, rojen e keni, shkoni dhe siguroni varrin, si të dini. Dhe ata, pra, shkuan dhe mbasi e vullosën gurin e siguruan varrin me roje.